Islami në përmjet haditheve një, shirku, i dhujtaria. Pegamberi pa që e qovë mbi të ka thënë, e drejta e Allahu të robrit është që ata ti përkushtohen, ti bëjni i bëdet dhe të mos i shoqerojnë askand, ndërsa e drejta e robrë dhe të ka është të mos i dënoj dhe të japë gjenetin atyre që do i përkushtohen dhe nuk do i bëjnë shok. Në fen ton, nuk jam të pranueshme me asa to fjalë dhe sielje që simbolizojnë i dhujtarin. Sahabët, në nëvegjen e pejkamberit pa që a qofë mbi të, kishë vajtur në hudejbije dhe atë natë kishë të rënëshi. Lideri dë fytyrësh, Abdullah i bën ubej, pa të thënë, këshi është e yllit, vjeshtës. Pas kësaj pejkamberi pa që a qofë mbi të ka falur namazin e sabahut me sahabët, ka dhënë selam dhe duke u kthyer nga xhamati ka thënë A e dini i shfar ka urdhruar zoti i juj? Më pas vazhdoj. Allahu urdhruj. Disa nga robrit e mi u zgjua në mjësi besimtar, kurse disa si jo besimtar. Ata që thanë se shiura me mëshiren dhe e Allahut, më kanë besuar mua kurse ata që ja atribuan fuqin hyjnore yllit më kanë refuzuar mua, ndërsa ata që kanë thënë se shiura për shka këtë lindjes së yllit më kanë mohuar dhe i kanë besuar yllit. Allahu furnizon gjdo gjales në faqen e dheut, të besosh se dikush tjetër përveçti i dhuron u shqimin, uin, shion, drithrët dhe që fardo loj begatije qof, në fen islame është shirk, i dhujtari. Madje pe i kamberi pa që e qofë bitë, ati që ka thënë, nëse do Allahu dhe ti, i është përgjigjur, a më konsideron të barabart me Allahun, Dhe ka kërkuar për ti që të thotë vetëm, mashallah, nëse do Allahu, Allahu jep së mundjen dhe kurimi, të shpresosh për ndihm nga dikush tjetër përveç ti, të presësh se mund të të shëroj dhe të kuroj dikush tjetër përveç Allahut, është shirk i dhujtari. Sigurisht që kurimet janë një mjet për të dukthyer shëndeti, por shërimin e dhuron Allahu. Siç i ka thënë Ibrahimi babait dhe popullit të tij, si ju ashtu edhe të parët tuaj të, të lashtë Në të vërtet, ata janë armishte mi, përveç zotit të bodve i cili më ka kryuar dhe më uvëzon në rrugë të drejt, i cili më ushqen dhe më jep të pi, i cili kur së murëm më shëron. Të beto është në emër të dikuj tjetër veç Allahut dhe të si dëshmitar të fjal drejtsis dikët tjetër përveç ti, gjithashtu është shirk i dhujtari. Pe kamberi pa që a qofë mbi të ka thënë, a i që betohet në emër të dikuj tjetër përveç Allahut, ka bërë shirk i dhujtari. A i që thotë betohem për latin, duhet të thotë me njerë, la ilaha il la nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Pra, në është kërkuar në mënyrë të prerë që duke premtuar se do të betohemi vetëm për Allahut, ose do të heshtë Madje nuk është paranuar si e hishme që njeriu të betohet qoftë edhe në emër të Qabes, me qëllimin që të mos keq kuptohet dhe të mos i hapet rruga i dhujtaris. Betimi i njerit në trajtën betohem për Qaben është korrigjuar nga ana e pejgamberit paqja që qof mbi të dhe i është urdhëruar të betohet. Betohem për Zotin e Qabes. Pejgamberi paqja qof mbi të u a ka tërhequr vazhdimisht vëmëndjen besimtarve që të qëndrojnë larg nga i dhujtaria dhe prej personave që pranonin islamin kërkonte që të zotohen se nuk do t'i bëjnë shok Allahut. Pikër ishtë për shkak të kësaj frike, në haqjën e lam të mirës ka urdhëruar. Mos i bëjnë i shok Allahut, duke e theksuar dhe njëherë këtë qështë, kjo sepse kushti i pari hyrjes në gjenet dhe shpëtimit nga gjehenemi, është të mos i bësh shok Allah. Por, shirku, i dhujtaria, nuk është vetëm të i bësh shok hap të zi Allahut. I dhujtaria që frikson të më shumë pe i kamberin pa që e qovë në bitë në lidhje me umetin e ti, ishte. A jo nga e cila friksojë më shumë për umetin tim, është se mos i bëjnë shok Allahut. Por, ta dini që nuk duhet të them se ata do adhurojnë djelin, hanën apo idhuj të tjerë, jo. Por disa nga i badetet do i bëjnë për dikët tjetër dhe do synojnë pasionet fshehta. Këtu në tërhiqet vëmendja për idhujtarin e fshehë. Falja e namazit më me kujdes kur shojim të tjerët, agjerimi për hatër të dikujt, dhenja e lëmoshës për të të lavdruar të tjerë, i badetet që bëhen për di këtë tjetër përveç Allahu. Rënjën fëtullëk gjë të adhurimit është konsideruar tejë e rezikshme dhe është cilësuar si i dhujtëri e fshet e kështu më radhë. Pe i kamberi pa që e qofën bitë dhe i ka thënë e bubekrit, betohem për Allahun që mban këtë shpirt në këtë trup, që shirku, i dhujtëria, është më e fshet edhe selvizit e milingonës. A do që të të them diçka që nëse e thua, do e largosh i dhujtarin, të madhen dhe të voglën? Thuaj, Allahu im, kërkoj mbrojtjen tënde nga i dhujtaria e vedishme, kërkoj faljen prej teje nga i dhujtaria e pa vedishme. Kështu pejkamberi pa që a qovë mbi të katërequr vëmëndjen kundër i dhujtarisë, duke e porositur se duhet të qëndroj larkë prej saj dhe të strehojt e Allahu. Allahu, në një stil të lartë, ka bërë dalimin në besimtarit dhe idhujtarit. Allahu e ka rason shembulin e sklavit, që s'ka mundësi për asgjë dhe që është pronet zotit, me atë që ne i kemi dhen plot begati për i të cilave jep shektas dhe haptes. A janë një lojt? Lavdi i qoftë Allahut, shumisa atyre nuk di. Thuaj, kush është zoti i qieve dhe i tokë? Dhe përgjigjë, Allah. Thuaj, a mos valë ju zgjidhni si mbrojtës në vend të ti, ata që nuk mund t'i sielin vetës as do bias dëmë? Thuaj, a janë të njëti verbri dhe a i që shetë? ose a janë njësoj të eri dhe drita. Apo ata, i dhujtarët, i veshën a laut orë takë të cilët kryojnë si që kryon a i, kështu që kryjimi unë gjanë i njajtë atyre, i dhujtarëve? Thuaj, Allahu është kryu si i gjdo gjeje, dhe a i është i vetmi nga dhjimtari. Gjithashtu, Allahu krason shembulin e dy njerëzve, njeri prej të cilve është shurt me mec, nuk mund bëja zgje dhe është bare pronarit vet. Kur do e ku do që ta dërgoj, nuk i sjelas një të mirë. A është i barabart ky me atë që urdhëron për drejtësi dhe ndjek rrugën e drejtë? Ata dalloheshin sepse besimtarët e pranonin Allahun një vetëm dhe i besonin vetëm atij, ndërsa idhujtarët krahas besimit te Allahu i bënin shokët i. I dhujtanat e kishin bushur qabën me idhuj të cilët nuk kryojnë do të një mizë, por ata vet ishin të kryuar. Shpresonin për ndihmë dhe ndërmjetësim prej tyre dhe prisnin mëshirën e tyre, për idhujt që përbëshin vetëm nga emri. Ata thernin kurban, ndanin një pjesë të posaqme, dhe me këtë shpresonin të jafroeshin Allah. Për i dhujtarët të, të është, Thuaj, kush ju është qenë nga qieli dhe toka? Kush mund të son të dëgjuarit dhe të parit? Kush mund të nëzirë të gjallën nga e vdekura dhe të vdekurën nga e gjallë, Kush i drejton gjerët? Ata dhe të thonë, Allah, e ti o Muhammed thuaj, atëhere, përse nuk e keni frikë atë? Ndërsa nga ana tjetër, adhuronin gjinët dhe ëngjit dhe përpiqeshin t'i largonin njerëzit prej besimit te Allahu. Ata thoshin se Allahu ka lindur dhe trillonin se ëngjët janë vajzat e tij. I dhujtarët përgënjeshtruan edhe librin tonë të lartë, Kur'anin. Ata thanë se ai është i trilluar, thanë se është magji, e krahasuan me tregimet e të pardhë. Ata nuk e pranuan kuranin dhe dolin para pejgamberit pa që aqof në bitëme fjalet. Ose sile një kuran tjetër, ose ndryshoj e këta. Ata nëzorën me qindrë arsye për të mos i besuar pejgamberisë të ti, që deri atere e thristin Muhammed Besniku e min. Allahu e dinte se ata i dujtar kokfort nuk do besonin, edhe nëse u shfajgjëshin mugjize, mrekuli, që nuk pa të nëkërkuar. Sili i parasyve tanë Allahun dhe me leket, të ketë kopshte me lumenjë për brandanë, të ketë shtëpi nga ari, duhet në lëshosht copat të tëra nga qeli, thoshin ata, e sa e sa gjera të tjera. Ata nuk ishin dëshirë ta kuptonin se pejgamberi pa që qovë më të, ishte një dhurat nga Zotë i botëve dhe se a i këtë doj si të dërguar, dhe se pejgamberia nuk fitohet më pasuri. Pavarësisht nga fakti se kanë kaluar shekuj, besimi dhe muhimi, ashtu si drita dhe ersira, nuk u tretën nga faqe e dhevë. Por, një ditë do përfundoj qdo gjithë. E djeli do ftohet, yjet do shuhen, malet do shkatrohen. Do i fryhet surit, bririt dhe do bëhet kiameti. A të ditë më huësit do nziren nga varët dhe do kafshojnë gishtat e tyre. A të ditë ke bërsi do haj gishtrin dhe duarve të duar ti duke thënë. A si kur ta kisha marë rrugën e drejtë me të tërguarin. Ne e dim se ty të zëmëron ajo që thonë ata. Në të vërtet, nuk je ti e i që po muhojnë, por ki që bërësit po muhojnë shpaljet e Allah. Si kur t'i shohësh ata kur të vijen para zjarit duke thënë, ah, si kur të këtheshim pas, nuk do i muhonim shpaljet e zotit tonë dhe do bëshim besimtar. Ah, të kisha qeni vdekur e të mos isha gjallë. Kështu pra, ata do pëndohen. Ditën kur do pëndohen, do u thuet. O ju që nuk keni besuar, mos u shfajsoni sot në ditën e gjykimit, sepse, me të vërtet, dënojnë i vetën për veprat që keni bërë. Kur të hidhe në zjarë për shkakti i dhujtarisë dhe mëhimi, do u thuet, Ditën kur ata që kanë mohuar do vihen para zjarrit, do të thuhet. Ju keni shfrytzuar gjithë të mirat në jetën tuaj toksore dhe jeni kënaqur me to. Ndërsa sot do ndëshkoheni me një dënim poshtrues sepse keni qenë arrogant në tok, pa kurfar të drejtë dhe nuk i jeni bindur Allah. Ndërsa kur të shtyhen në xhehenem do të thuhet Ky është zjarri që keni imhur. A që frikshme, e vështirë dhe e randështa jo dit, sa që ata që kanë devijuar nga rruga dhe nuk e kanë dëgjuar pe i kamberin pa që e qovën bitë, dhe dëshirojnë të futën në në tokë. Ata do u lutën në rojeve të gjehenemit, dhe ata që gjendën në zjarë do u thonë rojtarve të gjehenemit, Lutju një zotit tuaj që të na e letësoj dënimin qofte dhe një ditë vetme. A ti që ka dënimin më të lehtë në mesin e tyre, zotit dhe i bëj këtë pyetje. Si kur bota dhe gjdo gjenë të të ishte e jotja, a do e kishe dhenë si shpagim për të shpëtuar në këtë dënim? Dhe a i dhëtë përgjigjet. Po. Por, Atë ditë nuk do të pranohet as një shpagim. Nuk ka dyshim se atyre që e mohojnë besimin dhe ftesin jo besimtar, nuk do u pranohet as një shpagim, edhe si kur t'i ishte sa e tërë toka e mbuluar me arë. Ata i pret një dënimi dhemshëm dhe askush nuk do i ndihmoj. Atë të dit i dhujtarë do të rikjen zvarë me qaforet hekurta dhe me zingjirë drejt ujt valuar dhe pastaj do hithen zjarë. Zjarë do e djegë fytyrën e jo besimtarve dhe prej djegjes do u duken në dhambët. Por ata do kërkojnë ujë, do u jebet një loj uj në trajt të trani valuar, që do u a dhe përvëlloj fytyrë. Si rjedhoj, jo besimtarët dhe idhujtarët do përbalen pikrisht me një dënim të tilë të dhimshëm dhe do mbeten për gjithmonë në gjhenem. Ndërsa nga anë atjetë, ata që i kanë besuar eksistensës dhe një shmëri sa Allahut, që nuk i shbërë në asim një shokat i, nuk e kanë ndothur besimin e tyre me idhujtarit, nuk i kanë muhuar begatit e Allahut, kanë bërë dhebrat mira, kanë qenë të lidhur me zemër për Allahun, edhe nëse kanë bërë mëkate, do më shirohen dhe falen, dhe Allahu do i përull, jo, dhe Allahu do i përull në rrugën që të shpijet e ka i. Pikër këta janë krijesat më të mirë. Shpërblimi tyre në pranin hynore është në gjenetet adënë, kur jedhin lumej dhe ku do tjenë për gjithmonë. Allahu është i kënaqur me ata dhe ata janë të kënaqur me Allahun. Në xhenet do të jenë bashkë me të begatuarit, pejgamberët, të sinqertit, dëshmorët dhe njerëzit e mirë. E kush mund të thotë një fjalë më të mirë se ai që thret drejt Allahut? Vën veprat të mira dhe thotë: unë jam musliman. Ju lumt atyre që besuan dhe bën vepra të mira dhe ju lumë të tyre që e mbajtën të gjallë atyre, dhe dje në tyre kundër i dhujtariz dhe mosbesimit, me lutjet që në kam suar pe i kam beri pa që e qofën bitë. Allahu im, kërkoj mbrojtje në tënde nëse me vedijet kam bërë shok, nëse kam bërë një gjithë tilë pa vedije, atëhere kërkoj falje nga ti. Allahu im, Strehojmë të ti nga varfëria, mosbesimi, dhujtaria, dyfytyrsia dhe nga veprat e bëra sa përsy e faqe.